Redon Xhixha ishte njeriu që vendosi derbin. Me dy golet e tij, sulmuesi i Bardhe Bluve mposhti Partizanin në Air Albania, duke qenë protagonisti absolut i supersfidës së javës së 6. Në faqen zyrtare, skuadra e Tiranës ka shpërndar disa statistika interesante në lidhje me kundërsulmet që sollën edhe dy golat ndaj të kuqve. Bardhe Blut kanë publikuar disa nga të dhënat për lojtarët e saj në lidhje me kohëzgjatjen e një aksioni, apo edhe shpejtësinë maksimale të përshkruar nga lojtarët më të shpejt. Redon Xhixha në golin e parë ka konsumuar vetëm 45 sekonda. Sulmuesi ka përshkruar 23 metra për 5.1 sekonda. Siç shihet edhe në postimin e bërë nga KF Tirana, në atë kundërsulm, Xhixha ka arritur shpejtësinë maksimale 33.5 km në orë. Momenti tjetër kulmor në derbi ishte kundërsulmi vrastari Xhixhës për golin e dytë, e përkthyer në shifra. Bomberi i Bardhe Bluve ka arritur shpejtësinë maksimale 31.7 km në orë. Në atë galopim fantastik, Xhixha ka përshkruar 65.2 metra për 8.1 sekonda. Redon Xhixha ishte lojtari vendimtar i derbit, pikërisht për ato dy kundërsulme vrastare. Mirë po, një tjetër futbollist i Tiranës ka arritur shpejtësinë më të lartë në këtë ndeshje. Nga lojtarët e Tiranës të aktivizuar në derbi, për rekord ka qenë Sherif Kallaku, i cili ka arritur shpejtësinë 33.7 km në orë, duke përshkruar 24.2 metra për vetëm 2.9 sekonda.